Farmacistët janë vënë në vështirësi financiare. Shkak për këtë është bërë indeksimi i çmimit të barnave të listës së rimbursueshme. Ky proces i përvitshëm përcakton çmimet e reja të barnave për farmacitë bazuar në luhatjen e valutave të huaja. Ky indeksim ka çuar në ulje të çmimit të barnave, gjë që nuk ka asnjë ndikim tek qytetarët, por vetëm mbi farmacistët. Është përkthyer në dëm, gjithmonë për vite me radhë të çfarë natyre kanë qenë. Në qoftë se barja pasqyrohej në pullën e çmimit me një vlerë 20 lek, tashmë në atë programin që u del farmacistëve nga 20 lek, pasqyrohet 12, 13, 15 lek. Diferencat të cilat nga ndonjëherë nuk përkojnë as me çmimin që subjekti farmaceutik i blen tek importues shpërndarësi. Por farmacistët kanë hedhur dyshime se çmimet e reja të barnave me të cilat janë të detyruar të punojnë përgjatë një viti, nuk reflektojnë vetëm rëndjen e euros, por mbase edhe ndryshim të marzhit të tregtimit, që është fitimi i tyre mbi barnat. Ato oscilacione aq të dukshme që më kanë referuar farmacistët, nuk përkon të jenë thjesht vetëm me ndryshimin e vlerave të përcaktuara të monedhës së huaj. Kështu që kjo na bën të mendojmë që po, pse jo, mund të ketë pasur edhe një ndryshim të referencave të barit për vitin 2024, pra të çmimit CIF, por paralel dhe ndryshim të marzhit të tregtimit. Edhe pse indeksimi i barnave është një proces që bëhet prej disa vitesh, farmacistët nuk kanë njoftim për periudhën se kur nis, gjë që do i ndihmonte të reduktonin stokun e barnave, e në këtë mënyrë do të mund të ulnin dhe dëmin financiar të krijuar nga ky proces vjetor.